Ti, për edhe kohë nga më fakë, okej? Okej, kërë kemi tash, kemi Argnesën. Argnesa! Ajde, Argnesa, se s'ka njeri që më shkru në komente për ty. Po na bojnë presion Argnesa. Apo më shene? Gjithë më nga zmura. A jeni të më po? Nuk po të nina. Oj qik, oj qik. Apo më shene? E tash po të nina. Nuk po nina, a, o zët. Apo nina, apo nina. Po, veç, hej, sët nuk jem shumë gëzushëm. Apo? A dini pësa? Pse Argnesa? A dini pësa se nuk kam rëgjimtar heq, sët shumë pak kam rëgjimtar edhe aeroporti është i thot. Me gjitha ato, besoj që është dikush. Por tani do mundohemi, do mundohemi, qa? Ku je bre që sos të mbo? Fine, fine, you, Germany, flia, flia. I not like flea. No, no, I not like flea. No, no, I not very much oil. Oil? Yes, very much. No, I love flea, it's beautiful flea. Thank you. Look how much oil. Very much no, oil. No, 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 no. Ska oil, hitch. Hey, falem dirit, thank you. Falem dirit. Thank you. Tung. Vaj, Elin, me ka thani që nuk është vaj kështo. Për shëndetja. Si e? A e mirë? Jo. Psa, qa ki? Qa o bo? Ska rë rëploni. Tu ka vënua? Vëja, që për 6 orë. Pa, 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 pa. Që 6 orë janë tu e prita rëplonin. Ku keni më shku? Për Bazel, Milhause. Sa keni najtë këso? 3 avë. 3 avë. A kjezit dikoj në mpushime, a veç në Kosovë? O, bësma për me mpushime, se kërë nuk mpushime. Më gërdit mpushimi. Se, bre? Për t'ja për t'kuptën, për pinora 3. Për që ke prit, do më thonë, hajt, bre, se i ke kalu 3 avë. T'ja pagu, për nuk e kom moshën e 71 vjetë me prit tu. 71 vjetë i kia? 71 vjetë, mësëm... Jo, bre, se s'po dugësh. Jo, valoj, qëra. O, ne këm një fjallë, shpirti s'plo këtë kur. Po, shpirti. Jo, valoj. A zemra? Tregëm, që shkaluve në Kosovë? Përveç e soj, që jetu e prit Europë? Drejtë me të thomë, super kom kalu, shpresa kom shumë, që dhe të bëhot mirë këtë vend, po, kadal, kadal. E neve në ka hupë dhe pak durimi, nuk mujna me duru mëse. Si të mos në diasporës, kur shofë mi kësi pak të lovija, si mi mësu me pas në kësi të lovija, nuk i mi mësu. Të rrenjë, të mashtrojnë, e në alë telefonin se qënë hisë, përgjigjët. Po, dhe po. Qave bu? Ku mësë më nërvëzu, hëtë e kalëzëm? Jo, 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 mësë më nërvëzëm. Mësë më nërvëzëm, a zi kalu mirë tri ovë, për 6 orë zbutë nëme. Ja. Që unë për ju jap juve dhe ka një fli, ma zi vesh pas jetë fritë kë gja shumë. Bashkë keni nevoja? Jo, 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 bashkë nana flija bashkë. O, që një fli për ty? Faleminderit. Të nxehta i keni halo. O, shumë faleminderit. Që? Kaloni sova mirë. Le të kalëzë realitetin kur ju shof. Tam, ishala që lajë dhe unë në herë në aeroport. A po, a? Me që s'po. Dhe shavit... Gjashtori ki prit për vrarë. Po. Prej cilit vatë djetë? Unë prej Gjilonit. Prej Gjilonit? Prej Gjilonit bukër, a? Normal, djetë. Të rëgëne, a kene mëndu në aherë me investu di shka në Kosovë? Kena investu balë. Shka kene investu? Oh, ku, gjithë shka. Shpia, toka, yrta. Gjemi këmi maru shpia. A ka di shka për muaj jo? Agnesa të regoj që aeroplani vjen ora 8:50 në informacionet aeroportit. Në mëngjes. Qyr? A je martu, më më falë që për të pysë. Ka zhëm një vend. Shëndrite për... A, jo, e feju me jam. Vesh tuk do është, anaj tuk, thash, ade. Vesh me ta da me qikën për gjysë. Falem dirit. Për ndryshë, shëndrite se na jemi live për emisionit Vera 10. Po të regën që në ura 8:50 është aeroplani, ju vjen, për mes informacionit ka hi edhe ka këshyrë. E vërtet kjo? Mëngjesa? Jo, në mëngjes, tash, tash, a? Jo, tash, tash kë ka ura. Faktikisht, misja për Bazel nga aeroporti i Prishtinës, fluturimi radhës është në ura 8:51. Që i bje në 8:50 në mëngjes. Një gusht në 8:50. Po. Në më thonë mëngjes, po thëtë shëndrite. Po, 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 që është të kërëtan edhe ata, po nuk rinë sigur. Kështu është e njoftuar në UEFA që në aeroportit Prishtinës. Kështu po thëtë edhe shëndrite në KAI e ka këshu në UEFA që në aeroportit Prishtinës. Por gjithësësi me informacionet të dura. Po, ishë ola si bjarë e pritë të shumë, s'po di që kam ju thonë.
Që metëm në aeroport, së ti kumë të shamë shku në Gjilan, a me në hotel. Pala nisë në për Gjilan, se nuk ka fluturime dherin 8.50 për bazal. Rëni pas emisionit, shëndriti për thëtë nisë në për Gjilan, ma mirë. Qa është të për thëtë, onë jëmë të ndëgju këtë, ndëgju se ti ka. Se për më thëtë ku penin. Mas vjetë. Edhe për qëto, për qëto që ju ndimum, një tukë i kena. Besa besit në jesin. Falem derit, të në kalemit. E po që të njëtën, të në. Në kanal 10, gjithmonë në emisionin Vera 10. Apo veni për Gjilan? Apo reni edhe pak me mu? Da. Psa, vej zamër, psa, se shumë e mirë kënë ka. Me lodhë shumë. Ani të regë, ani mazi e lodhë, vesh një fri për ta do, nuk për të lodhë i ma shumë. Falem derit shumë, a. Të regëm prej cilit vanë për vjanë? Prej komunës Kamenicës. Prej komunës Kamenicës. A kene me najtë e shumë? Jo, jo, na erdhëm po aeroplanis na... A, dhe ju e një të e prita. Kalon një soma mirë. Tung, falem derit. Argnesa, a mundemi ti ndimojmë qiftit vetëm diçka? Po, qiftit që po e presin aeroplanin, nëse ke mundësi numrin e fluturimit të marrësh? Sepse është interesante... Cili është numri i fluturimit juj? O, vallaj, nuk i di se më rështë... Sepse Eli është shumë interesante... Cili është numri i fluturimit juj, po pyëtë shëndritin nga... Dy fluturime për bazëllëve të Sejanis. Numri i fluturimit... Ashtë këto, flight number, apo? Po? Po, kjo është. Kjo është. Po, qaj, qaj. A jetu e po është ndret? Vetëm një sekundë. Po, po e shohë vetëm ta shohë dhe në website, apo për puthet. JTK 2333. Okej. Se po munduhemi me shiku edhe me këqyrë është a e gjena na informacion ma të sakt. Bravo, parim lirës shumë. Sa keqa, shumë keqme të pritë. Ej, sa të mirë jena. Qyshke edhe një herë jetë të kë? Të përcel me edhe kështë në televizionë. Jetë të kë? 2-3-3-3-3 se ishtë një qonë tash. 2-4-3-3. 2-3-3-3. Po. Po. Kështë e bëjtë 2? Jetë të kë 2-4-3-3-3 mësë është. 2-3-3-3. Do me thonë 3-3 ishe vetëm një 2 shumë para. Jo, jo, jo 2-4-3-3-3. Vesh 2-3-3. Do me thonë është. Po, po. JTK 2-3-3-3. Po kishë një aeroplan i Bulgarisë. Hajde ta shohë e ma pëmude me gjithë dhe një informacion. Hajde, Argi, ndërkohë të shiko të tjerë. Dhe nëse kemi informacion, po besoj që... Oke, këta për ndryshe është tu i pritë edhe dikush për me shku në Gjilan? Edhe më mira. Po, nuk e di sa mundër me nga pritë njëve për me marë informacion. Ma mirë shkëne, shkëni ma mirë. S'kemi qa me bu, na vjarë shumë kjash. Fatë kësi është ndodhen, po ndodhen na me tonën u mundum me ndimu. Hej, u matën mëre, u matën edhe sa flia i këm. Edhe dy flia. Po, në fakt është e konfirmuar, këtë fjetërim është anullu. Butriti përdo në garitë që një e kise një e hanë kë. Ah! Pra fluturimi i atyre veç se është... Po, është ndrejt dhe gjova, po për ndryshe... Po. është anullu. Qifte... Qifte kanë tjetër. Po. Qifte veç u nësëm për... Për në Gjilan. U munduam sa do pak në informu. Qëtu përshët i kanë me kufar, nuk e dija është mërgjimtara. Ka qëtë aeroporti Prishtinës nuk ka qenë... Shëndetja? Ka ko. Qëshe? Mirë, mirë. Prej cilët vanë po vjanë? Prej Preshevës. Prej Preshevës? Po. Bravo, Argi! Për në bazat po anullu a fluturime. O, edhe këti ju ka anullu fluturime. Unë jam e tërnotë si tagës. Ka dhe që prej me dvejtës jam. A je mirë? Këshmi kojshi. O, kojshi, vallaj. Edhe plus, Elin, se na jemi live prej emisionit Vera 10, e kemi të me dvejtës. A, okej, shumë mirë, shumë mirë. A kina i kemi të dvejtës atë në të adhe që më Preshevë krejtë familjë në kate. O zëtë Lugina me një venë, hajde bujna Shqiponja nga Lugina ashtë. Jere para, shumë rrë dojmë fakta. O, prit, vish pak, hajke qëto sene, prit, prit. Që se a hekim për dorës, na vish me burë Shqiponjen. Hajde. Gjotë qysh, a? Hajde. Hajde, Preshevë me vejtja, buja nuk, si u bo bashkë për herë të para.
të rëgëm, që shkallove, sa ke najtë? Këtua? Po. 6 dit. 6 dit? E pëse ka që pak? Po, i kom pas 22 javë pëshim edhe jëmë konë edhe për një darë sëmë këtu, edhe jëmë konë një 8 ditë në deti. Dosmat e preshevës, nuk ka me dosmat e preshevës, a? Se di ati. Qa pëthu të? A ku asko? Qa pëthu ti? Unë pëthëm s'ko, ti? Edhe unë pëthëm s'ko. Okej, prejmeja, mund kam betë për fatë kja që vishë dy copa fli. Okej. Shtu që njënën e ndoni ju dy. Ja, na jena tu ishi, na i kena bu njetë për mërgjim të ardhë. Ma shumë mirë për jetëve dëve, se këna bi ma largë të mirë. Për një ma, hajtë. Ja, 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 jo, po është zotit. Po është zotit mërë. Jo, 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 Po merë në bretë, ndonë i bashkë. A dhe që është përja bëjë kështo? Elion, Belion, Bilbasia, Sara, Sara, Komasia, Ish, Benkas, ne që to merë shtojtë, që të shtere nërë kaput, që to bëjë, ne? Do, që butrindit. Ju a i gori për bëjë se, hej, live jena, mësë më lëdhë një ma shumë. O, kuku. Apo e merë, falem dirit shumë, a? Falem një soma mirë. Apo merë. Fantastike, a veç pak rëzik me që në aeroport që me njerë. Qërë se pëmë thirë? Jo, është të në fitë një, a? Që shë jebe? Që e mirë. A e mirë? Që e mirë. Ku, që sa së të kom po, a? Vala, e që... Që ka që më konë kërë më ke po? Po, vala. A? E cilë zanjit e? E, unë jam për i Stuttgartit. Po, këtu? Këtu jam i ozdimit pëjës. I pëjës? Po, i ozdimit. Shumë mirë. E, qëta shka jetu buti këtu, apo e pratë? Po, për pres, djolin. Rejën tom më mërë. Që sa kjo arë të këto? Që 3 javë. Që 3 javë, që shke kalu të rega? Valohi mirë. Mirë, po në zepa. Ska me vend tonin, bre. Aj, valohi për gurt këtuit për në mërë molli. A po, a? Po, valohi. E të regëm për shka tjetër të mërë molli? Valohi për kajtë. Për kajtë, për shqipi më fullë, shqipi më fullë atje. Ne ku po dolim, ku po dolim, virë gjëmonit më fullë. Askim Bajram, asë nga vjen kërkush, asë zonë, asë në punë. Të rëgëm... A patë munisë këtë për Stuttgart, da? Po, falj. A patë munisë për Stuttgart? Jo. Kemi të naj kemi. Ti për ku ke të unisë, apo atë munisë dikën? Ja. Ti vishë po atë me pri dikën? Po, e në marë që 3 javë ditë i marë. Që 3 javë ditë? A kemi najtë aloha? Po, vëllë e komë najtë. A, va, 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 va. Wow, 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 wow. Ta na i kim. Qfar firme i ki këto? A këto i ki atja? Ja, atja i kimi. Atja, qfar firme i ki? Shesim kire, shesim tu. E këto, a kemë ndu në herë me investu diçka? Pa i valo, e kemë në më shpinë, e këmë arru të mirë, jetën e këmë të mirë. Po me investu diçka kështo, në ai biznes me hopë këto? Po i valo, ja. Sa mëra? Se tonë, të mija më kanë di atje. Qërë këto sari nija, ka nevoj për punë? Hajde në dhe ju, investën i këto. Një muaj, fukareve, ju një muaj tomve, ka pak. Mirë shumë, ja bënë. Falem dire shumë, u që ka pëm një mënë? Që valohë, e pët një muaj që falem dire që e dalë këto e për i vetë gjinjënë. Po jo, jo, falem dire, aaa, në drejtimën, në drejtimën. Që për i vetë gjinjënë, që në po? Ka një qka? Ka një cak. Ka një cak? Po. Falem dire shumë. Shumë falem dire të kemë mjaftën, mjaftën që ju veni këto gjdo vetë. Edhe në mbush një Kosovën me plët, plët ju... Ba i shola tonë i një dzushëme edhe na ju e tonë. Shumë falem dirit, kalon një soma mirë. Se kja është usilë, vish butrin ti kur më ka nolë, pak. Flinë shkipe. Po bre, flinë shkipe, apo. Hajde nesër prapjo me flinë. Nesër ta vi me kjerë, me kajtë vinë. Nesër marë këtë familjen. Sa din qështë se e kena qitë një farsoqë atje në kanal 10. Eli po i qëtëriat. Këm të redi, jem. Harun e herejle. Edhe të i qika i kam. Tana atje më kanë lije. Tone kanë kuj shkullën një shqipën e din. Bravo, anë shumë i... Njëtë edhe një dy djemë i kom pa martu. Dishka, apo a jo në jam e feju me valo. Dështë me qitë mua betin të, a? Qa ty dështë me qitë mua betin. Të djemë të pa martu. Mrana, mrana. A, këtu, a? Këtu e të s'kom dojlën. Allohet një manë. A këkëna qik e mirë? Allohet, suko qikat e mirë, mashallah. Falem dirë, shumë, shumë falem dirë. Kalon një sama mirë.
thënë kalë një mirë. Agnesa, të falenderojmë shumë për këtë lidhje fantastike. Shëndrite, ne kena single. Ani, ani. U ta gjesh na i qik, t'lutem, na i qik. Agnesa, falenderit shumë për këtë lidhje direkte. Po, na i qik, pa tjetë, shëndrite, du t'me ja gjetë. Mare, hej, o i qik. Natën e mirë. Apeshe ne, unë edhe, po, hej. Veç pak. Vrëm shkëpucon të. Apo e sheni unë edhe kur s'këm njerëz, këm njerëz. Dhe që kaloni sa ma mirë, na shihemi nesër, natën e mirë të gjithë dhe ju përqafoj. Një shumë të aktive i aqe mirën. Dëgjojmo. Sigurisht që njerëz edhe mësme pas kanë me dalë dika, vetëm me marë najtë soflia, diqka. Agnesa është fantastik.